Moti i keq goditi ditën e djeshme në vendin tonë, ndërsa situata më alarmante ishte në qarkun e Vlorës, kur eshjet intensive të shiut shkaktuan përmbytje të mëdha. 33 familjet e evakuara kanë kaluar natën larg banesave të tyre, ndërsa bashkia e Vlorës i strehoi në konvikt. Bëhet fjalë për të paktën 55 persona në total nga 33 familje, ndërkohë rrugë lagje janë ende në ujë. Çarja e kanalit të ujrave të larta bëri që uji të vërshojë nëpër qytet. Lagjet kryesore, biznese e banesa duke shkaktuar edhe dëme. Si asnjëherë më parë, të gjitha rrugët e qytetit u pushtuan nga uji dhe lagjet u bllokuan ku niveli arriti deri 50-60 cm. Uji si rrjedh lumenjsh që kalonte nëpër rrugë mori me vete çfarëdo i doli përpara, karriget dhe tavolinat e lokaleve, koshat e mbeturinave duke i spostuar në sheshin e flamurit. Raportohet se zona të shumta të qytetit bregdetar kanë mbetur pa energji elektrike për shkak se ose OSSH ka stakuar disa fidera për të shmangur ndonjë tragjedi të mundshme nga kontakti me rrymën. Nga Ministria e Mbrojtjes bën me dije se situata është përmirësuar në orët e mbrëmjes. Situata në qytetin e Vlorës është drejt normalizimit pas rreshjeve të dendura në pjesën e dytë të ditës së djeshme. Intensiteti i rreshjeve ka rënë dhe si pasojë edhe uji është tërhequr, njofton ministria. Në një video ku sqaron situatën me përmbytjet në Vlorë, drejtori i gatishmërisë dhe koordinimit të përgjigjes emergjente Leonard Qyra thotë se në vetëm 3 orë në qytetin bregdetar janë 180 mm shi. Sipas shërbimit meteorologjik ushtarak, në 3 orë u regjistruan rreth 180 mm rreshje shiu, ndërkohë janë evakuuar 33 familje, 55 persona, të cilët janë sistemuar në ambientet e konvikteve nga bashkia Vlorë, thotë Qyra.